Mirësia juaj, ambasador Lu, i nderuar zoti kryetar i gjykatës së lartë, i nderuar drejtor i USAID-it, i nderuar gjyqtar të pranishëm, së pari dëshiroj të shpreh kënaqësinë që pranuat ftesën dhe jeni sonte në këtë ceremoni modeste, por thellësisht mirënjohëse dhe vlerësuese. Distinguished Mr. Carver, Your Excellency Ambassador Liu, Honorable Chief Justice of the High Court, Director of the USAID, judges, first of all, I would like to thank you for accepting the invitation and being here in this modest award ceremony, but deeply grateful and appreciative. Për mua është një kënaqësi e veçantë, por edhe një privilegj, që nga posti i Presidentit të Republikës, përmes kësaj ceremonie, të përcjell në emër të gjithë qytetarëve shqiptar, por dhe të shoqërisë në tërësi shqiptare dhe institucioneve të shtetit shqiptar, disa mesazhe falënderimi, mirënjohje, por edhe vlerësimi. For me, it is a pleasure to express today, in the capacity of the President of the Republic of Albania, the gratitude through this award ceremony, but also on behalf of the Albanian citizens, our society, Albanian institutions as well, certain messages of gratitude and appreciation as well. Një ceremoni e cila i dedikohet një miku në radhë të parë të Shqipërisë dhe shqiptarëve, i dedikohet një eksperti të vyer, një eksperti i cili prej kohësh dhe prej vitesh ka ofruar përtej miqësisë dhe dashurisë për këtë vend, por edhe profesionalizmin e tij të rrallë për një nga sferat më të veçanta dhe më të rëndësishme të shtetit dhe shoqërisë shqiptare. This award ceremony is dedicated to a friend of Albanians, to a precious expert who throughout the years and all this time has offered, besides his friendship and affection to our country, his professionalism and his contribution to this rare and very unique sphere, and an important one at that. Padyshim që kjo ceremoni dedikohet së pari dhe në veçanti atij, zotit Carver, por në punën e tij, në aktivitetin e tij dhe në kontributin e tij, nuk mund mendohet, nuk mund kuptohet ky aktivitet dhe ky kontribut pa atë të USAID-it. Of course, this award ceremony is dedicated first of all to Mr. John Carver for his work, his activity, and his contribution that he has provided, but all this cannot be understood and grasped without having in mind those of USAID as well. Kur flasim për aktivitetin dhe mbështetjen e USAID-it, padyshim që nuk mundet kurrësi të mbesim pa vlerësuar dhe shprehur mirënjohjen për popullin amerikan, që bën të mundur aktivitetin dhe ndihmën, mbështetjen dhe asistencën e USAID-it. When we speak about USAID activity and support provided here, undoubtedly we cannot help ourselves without mentioning and expressing the gratitude to the American people who enable all this activity provided by USAID, its contribution and its assistance. Natyrisht, kur flasim për popullin amerikan, së pari kemi parasysh një mik të veçantë Shqipërisë dhe shqiptarëve, por kurse nuk mundemi të lëmë pa përmendur leadershipin e shtetit amerikan, qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht përfaqësinë e saj në Tiranë, ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And also when we bring up and we speak about the American people, the special friend of Albania and the Albanians, wherever they are, we cannot help us from mentioning the American government, its leadership, also its diplomatic representation here in Tirana, the embassy and its ambassador. I rendita të gjitha këto sepse padyshim që merita e veçantë dhe kjo ceremoni dedikohet zotit Carver, leadershipit tij, profesionalizmit tij, por dëshiroj që në emër të qytetarëve shqiptar, të shtetit shqiptar, përmes këtij vlerësimi dhe mirënjohje, të përcillet
falënderimet dhe mirënjohja qytetarëve amerikan, popullit amerikan, qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, këtij vendi të madh mik të Shqipërisë dhe shqiptarëve, dhe natyrisht ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. And of course, I mentioned over and over again that this ceremony is dedicated to Mr. Carver, but also through this we express our gratitude and thanks to the United States government, to the American people, and through the embassy, to all that great country, great friend of Albania and of the Albanians. Të flasësh për projektin JuST, aktivitetin e tij, kontributet e tij në Shqipëri do duhet shumë kohë dhe do duhet shumë folës e dëshmitar. Just to speak about the JuST projects and its activity and its goal that it has reached, it would be needed a great length of time and many speakers to mention and enlist all of those. Por unë do dëshiroja që në këtë ceremoni dhe në këtë fjalë të ndalesha shkurtimisht vetëm në 2-3 çështje të cilat besoj që nuk mund të lihen pa u përmendur. But through this ceremony and through my remarks, I would like to dwell upon 2 or 3 issues that we cannot help without bringing up. Së pari për fokusin e aktivitetit, kontributit, asistencës së projektit JuST që ka të bëjë me fushën e drejtësisë, me sistemin e drejtësisë në Shqipëri. First of all, about the focus and the activity of the JuST project, which is concentrated and is related to the judicial field in Albania. Padyshim që sot çështjet e funksionimit të sistemit të drejtësisë në Shqipëri, përmes angazhimit në reforma, përbën një prioritet të padiskutueshëm të shoqërisë, të shtetit, të qytetarëve dhe në tërësi të institucioneve tona. And no doubt issues related to the judicial field, to its reforms, they represent undoubtedly and undisputably a priority shared and cherished by the Albanian society, the state, the Albanian citizens, and also the institutions. Fjala reform në kontekstin e retorikës është gjast vetëm një fjalë. The reform which is speaking about the rhetorics just contain one single word. Por në realitetin e jetës përditshme, nga qytetari, individi, tek institucionet, tek shoqëria, tek shteti, është një punë aq e madhe, aq e thellë dhe aq e pamatshme. But keeping in mind the context in everyday life, the effects it has upon the citizens and upon the individuals, the society and the institutions represents such an immense, unmeasurable and deep work. Në këtë dimension kaq të madh të reales, projekti JuST ka arritur të mbush një pjesë të rëndësishme, më së shumti të provës, të shembullit dhe të rezultatit. This great dimension of the reality has enabled the JuST project to fill in all this example and the proof and the reality it represents. Projekti JuST, zoti Carver, na treguan për një kohë se a doni reformë, ja kush janë shembujt e reformës. The JuST project and Mr. Carver demonstrated for a certain period of time about what the reform means and the example of it. Transparencën, Transparency, shërbimin e shpejtë e qytetarit, quick and rapid service provided to the citizens, arkivën, the archive, që do të thotë baza dhe shtyllat kryesore të dhënies drejtësisë. which means and represents the fundamental basis of delivering justice, Por dhe të kontrollit se si është dhënë kjo drejtësi. but also checking and controlling how this justice was delivered. Unë jam I kënaqur që kam qenë një dëshmitar, duke pasur parasysh pozicionet e mia shtetërore, qoftë në gjykata të caktuar siç ka qenë ajo e Krujës apo e Korçës, qoftë në gjykata të tjera për të parë jo vetëm me sy, por njëkohësisht edhe për të konsideruar se si realizohet çështjet e reformës dhe dhënies së drejtësisë tek qytetarit shqiptar, ashtu siç kërkojnë standardet. I am pleased to have been a witness myself
in my various capacities, and also keeping in mind the state position that I have held. And here I'm talking about the Kruja and Korcha courts and other courts around the country as well, which provided a considerable and full dealing and fulfillment of the issues related to the reform of the judiciary and also delivering justice up to the standards to the citizens. Ju falemnderit zoti Carver, ju falemnderit Projektit JuST. Thank you, Mr. Carver, and thank you to the JuST project. Së dyti, fokusimi i USAID-it, këtij projekti dhe programi global në ndihmë të nevojës mbar njerëzore të shumë dimensioneve. And secondly, USAID focusing upon this global program and project which fulfills, meets, and satisfies the needs of the entire humanity. USAID-i, përveç të tjerave, u fokusua përmes programit JuST, pikërisht tek reformimi dhe ofrimi i standardeve në sistemin e drejtësisë. USAID, among other things, focused through the JuST project exactly to the reforming of the judicial system and upgrading the standards of delivering justice. Dhe prodhoi një produkt. And it bear a product. Shembulli më i shkëlqyer i diferencës midis retorikës dhe punës. Which provided the most excellent example between mere and empty talk, rhetorics, and hard work. Ju falemnderit USAID-i për fokusin dhe modelin e ofruar. Thank you, USAID, for the focus and the model you have provided. I nderuar ambasador Lu, si përfaqësues i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i qeverisë së saj dhe i popullit amerikan, dëshiroj të nënvizoj faktin shumë të rëndësishëm në gjykimin tim në kontekstin e sfidave që ka realiteti në Shqipëri dhe jo vetëm. Honorable Ambassador Lu, as a representative of the U.S. government, of the American people, and of the United States, I would like to emphasize the fact regarding the challenges represented by the reforming of the judicial system, and not only that. Çështjen që ka të bëjë me eficiencën. The issue which is related and connected to the efficiency. Dëshiroj t'ju garantoj, zoti ambasador, nga pikpamja e shtetit shqiptar, e institucioneve të shtetit shqiptar, se në këtë projekt, në këtë punë, në këtë asistencë, në këtë kontribut, çdo cent i shpenzuar i popullit amerikan ka dhënë një produkt shkëlqyer me vlera për të sotmen dhe të ardhmen e qytetarëve dhe të shtetit shqiptar. Ju faleminderit. Mr. Ambassador, please rest assured, I would like to guarantee you on behalf of the Albanian state institutions that every project, every contribution, every assistance that you have been provided, every cent spent here in Albania from the taxes of the American taxpayers has produced an excellent result regarding this, and we are grateful to you for that. Një projekt natyrisht u konkludua, por jam I bindur dhe shpresoj, hopefully, zoti ambasador, projekte tjera do të pasojnë. This project was just concluded by hopefully, I'm convinced, Mr. Ambassador, that other projects will follow in its footsteps. Jam I bindur që projekte tjera do të kenë gjithashtu suksese, sepse në radhët e sistemit drejtësisë ka njerëz të cilët janë profesionistë mirë, të cilët e duan ta shohin sistemin e drejtësisë të funksionojë dhe të ofrojnë njëkohësisht shërbimin dinjitoz, profesionist dhe të ndershëm për qytetarët shqiptar. Jam I bindur se prezenca e kryetarit të gjykatës së lartë, njëkohësisht e kryetarëve të gjykatave dhe gjyqtarëve këtu në sallë, janë një shembull inkurajues I optimizmit me cilën e duhet ta shohim të ardhmen. Mr. Ambassador, I'm hopeful and I'm certain that this will work not only for the present but for the future as well. And all this would provide a very good example because among the ranks of the judicial system we have plenty of good people, good professionals who offered in a dignifying manner, honestly and efficiency, the delivering of the justice. And here the very presence of the Chief Justice of the High Court demonstrates this, but also the presence of the head judges from different courts and the judges. Shqipëria ka nevojë për një sistem drejtësie që t'i shërbej qytetarëve dhe vetëm qytetarëve. Albania needs a justice system who is intended and should serve to the citizens and only our citizens.
Ne kemi nevojë për një sistem drejtësie i cila të ketë në fundamentin e saj, në kolonën e saj dhe në produktin e saj të drejtën dhe vetëm drejtën. We need a judicial system who would be laid upon, use as its foundation, as its basis, as its column, the just, the right, and only the just and right. Është një e vërtetë e madhe në stadin e zhvillimit të shoqërisë shqiptare, në cilën Shqipëria ndodhet dhe është duke u zhvilluar, mbetet jetike e pazëvendësueshme dhe e nevojshme ndihma dhe asistenta e miqve të tillë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. And keeping in mind the stage of the development where the Albanian society is, it is indispensable, it's vital, and it's necessary the help and assistance of the friends such as the United States of America. Një projekt që mbaron natyrisht lëvizjet dhe njerëzit. Ne me keqardhje shohim që zoti Carver dhe bashkëshortja e tij e mrekullueshme po largohen nga Shqipëria në kuadrin e projektit, por jam I bindur që ne kemi fituar dy miq të përjetshëm të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Of course, when a project ends, the people who were involved with it have to move on, and we are sorry to have Mr. Carter and his wonderful spouse leave us, but we are sure that we have already gained two excellent friends for the future. Kështu që kemi fituar dhe diçka tjetër nga prania dhe nga mbështetja e këtij projekti. Përveç drejtësisë kemi fituar dhe miq. That's why we have gained and earned one more thing besides the carrying out the fulfillment of this project. We have made some good friends. I dashur mik Carver, së pari dëshiroj që t'ju uroj juve, bashkëshortes suaj, të gjithë të afërmve, të dashurve, miqve tuaj, kohë të mbara, punë të mbara kudo që t'jeni. Në Shqipëri keni gjithmonë një portë të madhe të hapur dhe shumë miq që ju presin gjithmonë. Dear friend, Mr. Carter, and I would like to wish to you and to your spouse all the best, to have good times in the future, good luck wherever you go, and rest assured that in Albania you will find plenty of friends and also will have this great and open door that would always welcome you. Ne institucionet shqiptare mbetemi me angazhimin e pandyshuar të palëkundur që vlerësimet dhe mirënjohjet do të na shërbejnë për të parë gjithmonë më tepër se miqt janë aq të rëndësishëm saq është dhe puna jonë e pazëvendësueshme. We, the Albanian institutions, are certain that through our appreciation and gratitude expressed to our friends would serve to enroot the notion that they are irreplaceable and they are as important as the work that we do here. Edhe një herë, në emrin tim personal, në emrin të institucionit të krejut të shtetit shqiptar, në emrin të gjithë qytetarëve shqiptar, ju falenderit. Once again, personally, I would like to say thank you, but also on behalf of all the Albanian citizens and on the office of the Head of State of Albania. Presidenti I Republikës I jep zotit John Carver titullin për merita të veçanta civile, si vlerësim dhe mirënjohje për kontributin e vyer dhe punën e palodhur në përmirësimin e kapaciteteve njerëzore të aktorëve të sistemit të drejtësisë në Shqipëri, për fuqizimin e rolit të shoqërisë civile në kuadër të luftës antikorrupsion, si dhe për drejtimin vizionar të projektit JuST për një sistem gjyqësor të pavarur, transparent dhe eficient. Presidenti I Republikës, Bujar Nishani. The President of the Republic awards to Mr. John Carver the title for Special Civil Merits in recognition and gratitude for the precious contribution and tireless work to improve the human capacities of the actors in the justice system of Albania, for strengthening the role of civil society in the framework of anti-corruption fight, and for its visionary leadership of the JuST project for an independent, transparent, and efficient judiciary. The President of the Republic, Bujar Nishani. Mr. President, Honorable Chief Justice Aganiori, Honorable Ambassador Liu, and my friends and colleagues from the JuST Project. I just want to say that this is both a very big honor, and it's also a very humbling experience for me.
And as you were talking, I was thinking back over the 5 years we've been here and the special hospitality and friendship that all the Albanian people have always shown to my wife and to myself. There is a special relationship, a special friendship between the Albanian people and the American people. And as an American, I can tell you, we feel that friendship when you and your wife invite us for Thanksgiving dinner with turkey and all the traditional foods to celebrate an important national holiday for us. We very much feel the warmth and the hospitality of you and of all your countrymen. And then, of course, on a personal level, it wasn't that long ago that Mrs. Nishani organized an art show right in this room for my wife, Louisa, and her art-loving expatriate colleagues here, and that they have all said that that was one of the, certainly a highlight of their stay in Albania, but more than that, it showed your personal and your wife's personal warmth in welcoming all of us to your beautiful country. Now, as far as this award is concerned, this is a great honor, and I have to say that it's a special honor for me to accept it on behalf, first of all, of the American people and USAID. As you have mentioned in your remarks, USAID has been here, the American people have been here in support of Albania for a lot longer than I have been here. And it was USAID that designed the assistance program, which then I had the privilege to implement along with my team. So I am personally very proud to be a representative of the American people and to be a representative of USAID in carrying out this important work. The second thing I want to say is that I'm really accepting this award not for myself, but on behalf of my entire team who are here with me today. These are the people that have come together with a great deal of compassion and a great deal of commitment and a great deal of energy to work together toward the objectives of our project and toward some of the accomplishments that you have mentioned. I could not be prouder of my team, so to the extent I represent them by me standing up here, I really would like to reflect back the honor to all of them who have done such a terrific job and who have been with me for the past 5 years. I would like to think that they are the real future of Albania, because I know each and every one of them care very, very deeply about the future of Albania, and it's an honor and a privilege to be part of this team. And finally, I would really like to accept this on behalf of our project counterparts. You know, when you think about it, we as an implementing partner, we're not the ones that do judicial reform. Yes, we can provide encouragement. Yes, we sometimes provide training, or sometimes, as in our case, we provide some assistance in terms of infrastructure and technology. But technology by itself is not reform. It's the people on the ground that have to make the changes and to make things work. And we have had the pleasure of working all across the country, and the judiciary I know is not the caricature of the judiciary that I so often see in the newspapers. The judiciary I know, and we acknowledge that there are problems. Judges themselves acknowledge there are problems. But there are also a large number of very good judges
who are working every day in their communities to improve public services, to improve access to justice by citizens in their community. We've got one of them right here, Judge Balista, who has been a terrific champion for change in his court. You've seen it. And I would just like to put in a good word and some focus on very hardworking, dedicated, honest judges that are all over Albania, and they are really making a difference step by step in making their institutions more respected in the community. And this is what I think give all of us hope at a time when there's a lot of cynicism and there's a lot of discouragement. We do see these areas where change is being made and things are being improved. And I think these examples are what give us the energy and the commitment to continue our work for USAID. So I just wanted to perhaps put a slightly different perspective on what we oftentimes see in the newspaper, because I am very much aware of the hard work that's going on, and I would like to accept this on behalf of those real champions in local communities that are trying to make their courts more responsive to the public. So thank you very much. This is I'm so humbled by how we are finishing up our project. You were with us when we launched our project 5 years ago, and it's, in a sense, we've come full circle. It's an honor for all of us to have worked here, and thank you very much.